Shuma prej 404.800 euro 8.500 dolarës dhe disa bijuteri me vlerë të gjetura në një tu aspirimi. Në banesën e Rozeta, Javier Dobit në betën pa pronar. Në dosin e prokurisë për mendet me detaja jo që far ka pretenduar Alda Klosi, zyrtare e lartë e qeverisë dhe i shefe e kabinetit në ministrin që drejtoj nga Erben Ametaj, bi shumat e vjedhura e konkretisht 58.150 euro, 7.000 dolar dhe 368.000 lektërin, po ashtu edhe disa sende me vlerë të shtrejnët. Në dosjen e prokurorisë nuk theksohet përgatësia e këtyre parave apo kallëzime të tjera që mund të jenë bërë në lidhje me këto vlera, ndërsa në një reagim të shkurtër publik organi i akuzës së Tiranës i si thon se dyshon që u përkasin edhe personave të tjerë, ku Rozeta Dobi ka punuar si pastruese pa përmendur emra apo kallëzime. Ajo që fare bën më kontradiktore për gatësine 500.000 eurove dhe sendeve me vlerë, është një fragment në dëshmina autorës e krimit Rozeta Dobit, e cila thot se para të gjetura në banesën e saj janë marrë në banesën e Alda Klosit, por nuk sjarot nëse bëhet fjalë për shumën e partë të sekuestruar, apo për vlerën totale për i rëks 700.000 eurosh. Ndërko në dosjën e plotë që osyri televizion disponon, zbardhët edhe dëshmija e vetë zyrtare e cila përmënd shumët e parave që janë vjedhur. Ditë në njëjarjes më janë vjedur më shumë se 120.000 euro si dhe një shumë prej 30.000 dolar. Këto para i kisha të gjajaj dhe nuse së gjajajit i cili mi kalon për të kompletuar shtupin e tyre dhe për nevojat të tyre. Pasi gjajajin në kam të sumur me kancer dhe për gjithon e që do të kishte. Pasi djali i tyre është me probleme. Dhe këto lejkë janë të mbledur andër vite nga ana e tyre pasi jetojnë në Amerikë edhe në këto ko a i pokurohet në Amerikë. Dëshmia e klosit vion me përmëndin e sendeve të tjera me vlerë që janë vjedhur përfshirë medaljone, unaza, vëth dhe sendet të tjera. Zyrtarja rëfen para hetuesve se si u njo me sulmi në banesën e saj, kundodhe dhe qfarve primesh ka bërë. Prej rreth dy muajsh kam marrë një banes me qira të këpalati Orion në rrugën e Kosovarve. Jetoj së bashku me Vajzën, më datë 15.10.2022 rreth orës 10.8 kam dal nga banesa. Bylla derën me qelës dhe mora makinën poshtë palatit. Kam shkuar në një takim me 2.000 keshat e mija të kësha e. Pas i kam baruar takimin, shkova në zyrë të ka autoritetin vikqyries financiare që ndodhet në fërsi të gardës e Republikës. Rëthorës 14 më telefonoj Vajza dhe më tha se dera e Banesës ishte e hapur. Kam shkuar të këk Banesa ku kam konstatuar se të këdhoma e gjumit të gjitha robat e dolapit kanë qënë të hedhur ambi krevad dhe në dysheme. Pas kontroli të bërë, mungonin të gjitha bijutërit të shumë viteve. Dyshimet kryesore i kam të këpastruesja e cila quetë Rozeta Dobi. Policia Krye Qytetit ra në gjurë të autorëve të vjedhjes nga dëshmia Alda Klosit, mbajtjes në nënvëzhgim të rozeta e Javier Dobit dhe metodave proaktive të jetimit. Organi akuzës për kryën verifikime në bilit shmërin e parave të siguruara nga zyrtarja dhe nëse justifikon do të ato. Nga në tjetër, Rozeta e Javier Dobi në nebir akuzohen për veprën penale vjedhja me pasoja të rënda e kryrë në bashkëpunim.